Gazeta prestigjioze austriake Der Standard ka shkruar për qasjen e perëndimit, konkretisht Gjermanisë ndaj vendeve të Ballkanit Perëndimor. E përditshme austriake thekson se politika jashtme gjermane ndaj Ballkanit Perëndimor formulohet në zyrën e kancelarit, veçanërisht nga Jens Plotner, këshilltari më i rëndësishëm për politikën e jashtme i kancelarit Olaf Scholz. Qasja Gjermanisë është orientuar qartë për t'i dalë në ndihmë Serbisë dhe për të forcuar bashkëpunimin ekonomik, ndërsa Kosova, për shembull, është vënë në presion nga diplomatët gjermanë. Kjo politik udhëhiqet kryesisht nga administrata e SBA-ve dhe Gjermania vetëm e ndjek atë, thuhet në artikullin e gazetës Der Standard. Mëtej, kjo gazetë thekson se kjo paqartë kur i dërguari për Ballkanin Perëndimor i qeverisë gjermane, politikani të gjelbërve Manuel Sarrazin, njoftoi se Kosova mund të përjashtohet nga marrëveshja rajonale e tregtisë lirë CEFTA, nëse nuk heq ndalimin e importit për mallrat serbe. Sipas Sarrazin, BE-ja mund të përjashtojë gjithashtu Kosovën nga zona e përbashkët e pagesave me euro, SEPA, që është veçanërisht e rëndësishme për dërgesat e diasporës, thuhet më tej në artikull. E përditshme austriake potencon faktin që Kosova është nën sanksionet e Bashkimit Evropian për shkak të vendimeve të marra nga qeveria e Kosovës që drejtohet nga Albin Kurti, e ndërkohë që Serbia është bërë partneri kryesor për Gjermaninë, ndonse milicitë serbe të lidhura me regjimin në Beograd kanë kryer sulm terrorist kundër shtetit Kosovës, ku dhe ka mbetur i vrarë polici kosovar Afrim Bunjaku. Serbia nuk u mbajt asnjëherë përgjegjëse për këtë, thekson e përditshme austriake. Në shkrim përmendet edhe fakti që Gjermania dhe Franca kanë nënshkruar marrëveshje të rëndësishme ekonomike me qeverinë serbe. Profesor, tashmë edhe Gjermania, si e lexoni këtë pozicion të Gjermanisë, do më thonë që i shtohet listës së vendeve që, do më thonë, mos harrojmë që Gjermania dhe rolin që ka pasur ajo përsa i përket zhvillimeve në Kosovë, si e lexoni këtë qëndrim të Gjermanisë? Po, thjeshtën, për tërtim interesave Gjermane nga ona leadershipi politik të Gjermanisë, po ndryshon, do të thotë kanë interesin ndaj Serbisë, të cilin interes to për cilin janë gjendje, do të thonë, me sakrifikue atë që kanë ndihmu deri më tani Kosovën. Kosova duhet tani të mbjetojë në këtë situatë, nuk ka asgjë tjetër. Nuk në që mënyrë të mbjetoj, sepse dhe insert paka shumë e lexuam, ndërkohë që Serbia nuk ka dhënë asnjë, le të themi, asnjë llogari për sa i përket, nuk ka marrë asnjë mas për sa i përket asaj që ndodhi në Banjsk, Kosova merr sanksione ndërkohë që Serbia merr bonuse. Çfarë duhet bëj Kosova? Kjo është pyetja. Bota nuk është një gjë ku bizotron zotria, në drejtësia, bizotron forca dhe interesi, ato edhe i përcaktojnë, do më thënë, i përcaktojnë regullat e lojës, dhe Kosova të përpëtë mbjetojnë në këto regullat lojës të cilat janë në aktualisht. Ndërko Kurti është shprehur në një intervist për Associated Press që nëse Rusia fiton Ukrainë, kjo do t'inkurajonte dhe themi ekspansionizmin serb, dhe kjo do të rrezikonte drejt Kosovën, Bosnjën, Malin e Zi dhe Maqedoninë e Veriut. Si lexoni këto deklaratat Kurtit? Pyetja, nëse Perëndimi është i gatshëm ta sakrifikojë Kosovën, pse nuk do ta sakrifikonte ta zonën e Bosnjës edhe Maqedoninë edhe Malin e Zi? Pse nuk do ta bënte të njëjtën gjë për interesa më të mëdha që ka ndaj pistat? Por unë mendoj nga gjithë historike dhe duke bënë një analizë krahasimtare që Perëndimi herë të vonë do të bindet të rëkushtuar në këtë lojë, që në këtë lojë politike, dhe kur do tjetë momenti që ata ta kuptojnë, dhe më thonë, gabime të është po gjerë për të qëlluar. Është gabim apo është, le të themi,
strategji, është plan, apo është projekt? Se nëse... Aja është, është projekt i tyre, por kur po flas gabim i tyre, po mendoj gabim për interesat e tyre, se sa i përket neve, kjo është shqetar. Por për neve, do më thënë, është një qënë e cila që në interes të unë, por që fatkesit tani ashtu për ashtu në këtë mënyrë po bëhen po bëhet loja politike e cila nuk është në, në favorin të unë, që duhet kuar dhe duhet në këto kushtet lojës, por shkjere të avon përëndimit që ka pasur gabim edhe se përket interesave të vetë e lidur me tërpin, por ne nuk e kemi fuqin që këtë të shërojmë përëndimet dhe sepse ata da, bëjnë politikat e veta, kanë njerëz të vetë që merren me me perceptimin e interesave të do duhet të adurojmë të lojë politike deri momentin që ata ta kuptojnë gabimin. E qartë. Një pyetje tjetër, ndërkohë që Gjermania thash është vendosur në këtë pozicion për sa i përket edhe CEFTA-s, kemi sot një vizitë të Vjosa Osmanit në Paris. Si e lexoni këtë vizitë dhe çfarë do të prodhoi? Si mund ta lexojmë në kuptimin diplomatik gjës, cili do jetë, le të themi, cili është mesazhi i kësaj vizite, sepse do të pritet atje me të gjitha ceremonitë, le të themi, zyrtare të gjës. E qartë, po mendoj, por sigurisht që presidenti i Kosovës do të përpiqet që të shpërthej këtë blokadën që është vënë Kosovës me sanksionet e sa, me sanksione, me duke sqaruar, dhe më thënë ato se dhe qëfar më të prodhoj politika e Serbisë e tjerë, sa do tjetë e sukseshme kjo në këtë në betet për përpuar, por kjo do tjetë, ose të pakën kjo do duhet ishte qëllimi e vizitës e soja. E qartë. Po, përsa i përket pozicionit të Kurtit dhe Osmanit, këtyre dy trajektoreve që le të themi që i shikojmë që sa vinë edhe i largohen njëra tjetrës. Por kjo është një çështje luftës së brendshme politike që ka të bëjë me mandatin e dytë të zonjës Osmani, nëse do ta merr apo jo, për shkakun që tani koha po afron, edhe një vjet e ca muaj, dhe më thonë është kur i s'ka donë mandati dhe kalkulimet e Kurtit dhe të Osmanit janë të ndryshme për me këtë pozicion dhe kjo prodhon një konflikt personal me styre. Kjo gjë ka prodhuar edhe një konflikt në mes të Osmanit dhe ish partijës së saj, listës Gudoja, cilë është në koalicion me Kurtin, dhe tani mbetet kjo, është loja politike dhe të gjithë dhe në fund dhe të shojmë se kur dhe tjetë fitimtari. Përsaj, kjo ishte përsa i përket betejës dy liderëve Osmanit edhe Kurtit. Po përsa i përket vetëvendosjes dhe shkëputjes së dy deputetëve, si e lexoni, le të themi, trajektoren e vetëvendosjes deri në ditën e zgjedhjeve? A do ketë më largime të tjera dhe pse janë këto largime? Pasojë kujt janë? Pasojë, shikon, të kesh një parti e cila fiton 50%, që në sigurisht që ti do të grumbullosh ideologjit të ndryshme brenda të partije. Këtu në vetë vendosje, do më thënë, janë që prej do më thënë, që prej iltarëve të Gjafardeve, se deri të iltarët të Shukut Enver Hoxha. Do më thënë, kështë është një spektri gjërë ideologjik në të i përshirë, pastaj që prej ateistve, natyrisht e derit të pëmdoj fetarët konservator islamik, si që ishin të dy deputet të cilët
u larguan nga kjo. Dhe natyrisht në qeverisjen e vendet Kurti nuk ka arritur që të gjithëve tua them bëj qefin, disa dashur që t'i lejmë me buzë në vaj, me vaj në buzë, më falni. Dhe kësisoj, dhe më thëmë ka njerëz të cilet kanë ikur nga vendosja. Naturisht, kjo nuk është, pra dhe thëmë ty deputet të përfesoj një rrymë, cila tërheq shumë elektorat, dhe Albin Kurti do t'i duhet ta kompenzoj disi këtë elektorat. Do më thënë, ne ndo një veprim tjetër deri në zgjedhje, mënyrë se si ai do t'a rrit t'a kompenzoj këtë, me qëfar veprime do t'a bëj, mbetet për të parë. Por, duke qenë në pushtet, ai ka mundësi që do më thënë, këtë elektorat ta rikuperoj. Ta zëmë, rindërtimin i xhamisë së Ibrit në cepin e periur të urës së Ibrit, për shembull, plotësisht do të mund t'ja rikuperonte, do më thonë, dëmin që ka shkaktuar rikja këtyre dy deputetve, nëse do t'a merë të këtë guxim, po më dojë për t'a bërë. Për të bërë xhamin e Ibrit? Puno? Për të restauruar apo për të rindërtuar xhamin e Ibrit, thatë se... Po, ajo, ndoshta publiku në Shqipëri nuk e din, mëndë që jo, në cepin veriur të urës Ibrit, urës të famshme, e cila akoma nuk o hapë, dhe mëndë që nga përkuta, ka qenë xhamia e 300 vjeqare, dhe më thënë, e cila ka qenë edhe në emblemin e qytetit të Mitrovicës në kohën kur Dervish Mitrovica ishte kryetari i Mitrovicës nga vitin 1915 dhe në vitin 1918. Kjo xhami është shkatruar nga forcat serbe njësoj me të gjitha xhamia të tjera që kanë ekzistuar në Mitrovicë, gjithse i kanë qenë 5 brenda qytetit, duke mos llogaritur xhamiat në përfshatra. Dy kanë qenë në pjesën veriore dhe tri në pjesën jugore të qytetit. Ka qenë edhe një kish ortodokse serbe dhe një kish katolike në jug, të dyat këto. Pas luftës, tri xhamit që kanë qenë në jug të qytetit Mitrovicë janë rindërtuar, në ndërkohë këto dy xhami në Verije nuk janë rindërtuar, por si është ngritur edhe një kish ortodokse serbe, dhe kështu që tashmë kështu uftaj si e më bërë dy ishtë ato një në jug, një në verin, ndërkohë që në verit qytetit Mitrovicës nuk ka asë një gjami, edhe bët fjalë për dhe përën restaurimin e kësaj gjamija, rindërtimin e saj, të tila nuk është rindërtuar të 25 asë uftës, por që arsyet kanë qenë të ndyshme, një përshakur që pushtitin e kishin strukturat paralele serbe deri më tani, ndërsa tani se nuk pëndodhë kjo është përshkak që në kryesinëve të vendosjes i nuk madhi i aktivistët të saj janë ateist, janë idhëtar të shokët të Roxha, sigurisht që ta janë kundër xhamijave, për ta xhamija është një që e shëmtuar, dhe jo një objekt spektar dhe që përbën një trashëgimi kulturor dhe një element thelbësor të drejtave të njerëzit, sidomos të gjitha komunitetëve që jetojnë në veri të Kosovës, që janë shqiptarët, bosnjakët, turqët, turqit, romët, të gjithë këta, domethënë nuk kanë një objekt në pjesën e vetë të qytetit. E qartë. Do të bëja një pyetje për urën e Ibrit. Një koment shkurtër para se të dalë tek pyetja e fundit. Pse nuk e kemi më urën e Ibrit, domethënë pjesë të debatit, sepse për një periudhë kohë të paktën gati 2 mujore ishte pjesë e debatit të përditshëm në media dhe në politikë dhe në përgjitha oborët ndërkombëtare. Shiko, që është e urës e Ibrit, dhe më thënë dhe gjamis që ka qenë aty në cep të urës, dhe më thënë,
kanë paraqitur një simbolizëm të ndarjes së Kosovës, ndarjes së qytetit Mitrovica në radhën e parë dhe të Kosovës në tansi. Dhe kur në negociatat në vitin 2016 është bisetuar për hapjen e urës, për normalizimin e situatës, sërbet atëherë kanë vënë një kusht, kanë vënë kusht që kufiri në mes të dy komunave, Veriore dhe Jugore, të jetë për lumin i bërë. Jo ashtu si që ka përcaktuar atësare. Që është të vërteta, në kohë, do më thënë, në kohën kur atësare ka përcaktuar kufit mes e ka ndarë komunën e Mitrovicës në dy, edhe qytetë e Mitrovicës në dy komuna, sërbet kanë insistuar që kufiri të mos jetë për lumin i bërë, do më thënë, por disa fshatra shqiptare, domthonë të cilat janë në pjesën veriore të lumit të Ibër, të bashkohen komunës jugore, sepse arsyeja ka qenë sepse ata kishin frikë se mos shqiptarët po përbënin pastaj shumicën edhe në këtë komunën, kur të bashkangjiten fshatrat, kur të janë me gjithë fshatrat përbënin një shumicë popullësie në shqiptarë në komunën veriore. Dhe ata vetë kanë insistuar që këto fshatra të jenë me komunën jugore. Mirë po në ndërkohë, kur dhe shpallet pavarësia e Kosovës, një pjesë e banorëve shqiptarë në veri të Mitrovicës të zhgënjur, dhe më thënë që edhe pas shpallet e pavarësisë, qendën e veri të Mitrovicës nuk po ndryshan, që akoma tje kanë pushtetin strukturat paralele serbe tjerë, filluan dalë në dalë të ishesin shtëpit dhe banesat atyre dhe të shpërngule në ju dhe, ose në Prishtin dhe me këtë rast sërbet bënë investimet të mëdha për ta ndërtuan ndërtesa kolektive e tjera që të këthenin sa më shumë banor në veri të Mitrovicës, kështu që në momentin kur deri aty në kapitit 2016 u sigurua majoriteti, dhe më thonë majoranca e sërbet për i të Mitrovicës, edhe nëse këto fshatrat që janë në vitë lumitibri dhe të bashkoshen me këse komune, prapse prapa të do të përbënin, sërbet do të përbënin shumicën, atëherë sërbet kërkuan që këto fshatra qiptarë të bashkangjiten komunës veriore, në mënyrë që kufiri tjeti natyrshëm, do më thënë për lumin i për, dhe në rast se kriohet autonomia e komunave veriore, të një kufir të qartë natyror. Edhe, kur u diskutua ura Ibrit, ta gun kusht, do më thënë, këtë ndryshimin e kufirve mes tyre dy komunave. Por, dhe prandaj, nuk e di se çfarë ka premtuar kryeministri atëhershëm, Isa Mustafa dhe kryenegociatori Adita Tahiri, nëse kanë premtuar këtë gjë apo jo, me gjithasë do të kenë premtuar dhe prandaj ku erdhi puna që të hapet ura Ibrit tani në këtë vit, atëhere sërbet kërkuan nga bashkia ndërkombëtare si garanti për veshjeve që para se të hapet ura Ibrit të kërkohet të bëtë edhe ndryshimi i kufive në mes katastrale me të dy komunave. Kjo si do tani në të ardhmen, më mbetë për të parë, por të që ministri Kurti nuk është prirur që të apik të gjë këmpin të hapis e urës. E qartë. Dhe e fundit, profesor, Lajçak pas takimin me O'Brien dhe Kasanov është prerur shumë optimist përsa i përket fillimit të zbatimit të marrëveshjes sohrit, çka ishte habi, sepse paka shumë njerëzit perceptonin që gjithçka do të fillonte pas zgjedhjeve në Kosovë. A do kemi një përshpejtim të zbatimit të kornizave të aneksit sohrit, apo është thjesht një takim që nuk do të prodhojë asgjë përveç retorikës politike? Detyre e ndërmjecit është që të shprej optimizëm, por nuk e tin, të mëndën kjo, gjithë kjo varët nga Vučić, varët nga Kurti. Se Kurti ka përmtuar që në momentin që Serbia është e gatshme të zbatoj pjesën e vetë marveshjes,
edhe Kosova paralelisht të ta zbatoj pjesën e vetë. Më dhe në këtu bët fjallë vetëm për në marveshën franko-gjermanë është një këmbim i njohjes në heshtje të Kosovës për mes hapjes e misionët për heshtëve diplomatike në Beograd dhe në Prishtinë, për bisë në Prishtinë dhe të Kosovës dhe në Beograd, që të njohin heshtje të Kosovës nga në Sërbisë, me asociacionin e komunave me shumë sërbë që paraqet një autonomi më të madhe për sërbët në Kosovë. Kështë leadershipi politik i Kosovës ka shprehur gatishmëri që ta bëj asociacionin në momentin që Sërbia të lëvizë drejt njohjes në heshtje, dhe tashmë varet vetëm nga presidenti sërbë se kur ta bëj apin, nëse du ta bëj. Nëse Lajçak ka premtime nga presidenti Vučić dhe optimizmi i tij boron nga premtimet e Vučić, tani ai është një gënjeshtar i madh. Unë nuk mund të shumë domethënë shpresë që kjo të ndodhë, po lutemi që kjo të ndodhë, sepse është më mira për Kosovën, për Serbinë dhe për gjithë rajonin që marveshja mbi bazën e planit franko-gjerman të zbatohet, dhe në këtë kohë luftrash e krizash në planet të faktën në rajonin të të kemi një paqe, të mos kemi një rrezik të lartë luftës si që aktualisht, sepse në momentin që nuk zbatohet kjo marveshje, rreziku i shpërtimit të luftës mes Kosovës dhe Serbisë është jashtëzakonisht i lartë. Pra jemi, po më thoni që nëse blokohet kjo marveshje, rruga tjetër që mbetet është një, le të themi, rreziku një konflikti? Po, pa tjetër, shiko, të më thonë, është rreziku një lufte, me natërisht që bojnë s'ka më nuk përsëritet, nëse do të Serbia do të përpiqet të sulmojë, do të për masat e të do t'jenë shumë të mëdha se sa i në points, kun që t'i ku njëherë përpishë është agodas është tjetërin me grusht dhe tjetërit përplas për tokë, si që ndodhe Sërbis në points, herën e dyrë ti nuk shkon me grusht, apo merë një hugardhe ose një kalash ose në më dhe një armët fort për të sturmuar, nuk e bënd dyja të një nga bim. Kështë Sërbia dhe në në raset vendos të asylmoj Kosovën sërish, sulmi do tjeti për masa është shumë të mëdha.